Nën kryetari demokrati i kuvendit Agron Gjek Marka i tha se qeveria po e përdor flamurin sa herdo për të fshehur korrupsionin, arrogancën dhe manipulimin e votës. Deklaratën ai e bëri në kuvend teksa po diskutohej një akt normativ për vendosjen e flamurit të Bashkimit Evropian për krahati të Shqipërisë në të gjithë institucionet shtetërore. Frati i kujtimeve, At Zethumi, ka një përjetim unik për metamorfozën e flamurit teksa rrëfen nëntorin e vitit 1924. Vetëm në kumbanorën e kishës franceskane, e cila zotnonte qendrën e qytetit, ende nuk ishte vu trobojnica. Flamuri i Shqipnisë, ai i vërteti, pa spata, pa hyll, drillej përpelite i zymë të i vetmum dhe nuk shihte askën si veten. Përpiqej mu qindrus të hive, të ati dim një komunist, ashtu i shkym, i leckosun, valvite i papushim. Një ditë të lëtorit, dy partizan trokite në derë në kuvendit franceskan. Duam të hipim në kambanore. Dhe këtu historia mërë një ullë të gjatë, ideologjike, totalitare, ku për 26 vjetë, me fjalet e franceskanit, a i flamur trim, malok, i rëckosur, mbet aty si kufom. Kjo me kujtohet, kur pas 32 viteve pluralizëm, përpelitemi, për dosjet e diktaturës, ende të pahapura, po ashtu të mbyllura, si mjetë e shantazhi, depersonalizimi, e balte, me identitetin në një shoqërie, e cila vuan dilemën e flamurit e lirisë kombëtare, apo atë të së vërtetës publike. Si pas ti, flamurin gjithmonë rëmben pushteti, i cili akuzon pothuajse njësoj me të njëjtin fjalor kundërshtarët, opozitën si shpërdëruese e ti, e interesave, e dinitetit kombëtare, integrimit dhe krenarisë. Kjo ndodhë sa herë pushteti me natyrën e ti asgjësuese rëmbyese ka nevojë ta përdor bezën e kuqe me shqipon dy krenare, në mes si gjethefiku, simbulese gënjeshtrave, korrupsionit, arrogancës, manipulimit të votës, dhunimit të kundërshtarit e plotësenit të tjera. Pushteti vendos patriotët në qiellin e eprëm të parajsës dhe tradhtarët, në baltën e ferit ku zhgërryen si dera.